140 ferize, vetëm në pikën Eliab tek rruga Vlezrit Gërvala, çmimet më të zjarta në vend. Mishiterur 1 kg, 6,99 €. Jogurt 1 litr, 49 cent. Speca në ajk, 3,69 €. Sheqer 900 gram, 59 cent. Baj 2,59 €. Majonez 520 ml, 69 cent. Qoka moka 1,79 €. Story Flips 59 cent. Qokolat 100 gram 33 cent. Unful 1 liter 33 cent. Zbut 3 liter 1,99 €. Pastrues druri 1,29 €. Finish tableta 9,99 €. Shporta buke 49 cent. Hamburger bashkë me Coca-Cola në gotë vetëm 99 cent. File pulle dhe Coca-Cola në gotë vetëm 1,99 €. Ju mirëpresim në Eliab.